Një histori shumë e bukur edhe rrëfyer kështu, pra le të themi që ti menjëherë nuk e di sa si është historia e njohjes tënde me bashkëshortin, sepse edhe këtu ka besoj unë për të rrëfyer një histori të bukur, por fakti është interesant, me sa di unë ai është djali i një personaliteti në fushën e basketbollit apo jo, për t'i thënë edhe të sakta. Pra bashkëshorti që është Helton Shkurti, është djali i legjendës së basketbollit në Shkurti që e njohin të gjithë. Po gjithashtu historia tjetër që duket sikur përkon. Ti vetë gjithashtu je vajza një nënë basketbolliste. Edhe ajo shumë e njohur në kohën e saj, Mimoza Karapici. Kështu që domethënë ju kanë njohur prindërit ju të dyve, si ka ndodhur kjo histori? Jo, nuk na ka njohur prindrit, na ka njohur mikesha ime Ornela. Unë kam një jetë shoqe me Ornelën dhe Heltoni një jetë shok me Ornelën, por kur nuk ishim takuar bashkë. Derisa erdhi dita dhe momenti që unë dhe Heltoni njihemi nëpërmjet Ornelës. Sigurisht që është një histori dashurie shumë e bukur. Në fillim ka nisur që unë mendova që Heltoni do ta bëja një shok shumë të mirë, sepse kishim vërtet një bashkëbisedim shumë të mirë me njëri tjetrin. Mirëkuptoheshim në maksimum, por sot jemi bashkëshort dhe mbi gjitha do ta citoj që jemi shok shumë të mirë dhe e mirëkuptojmë njëri tjetrin në maksimumin. Pa diskutim. A i takon merret me basketbol si babai apo merret me art, nuk ka lidhje fare? Jo, Heltoni ka qenë ish futbollist, por tashmë vazhdon në bizneset e tij të merret. Sigurisht që është i biri një legjende, le të themi, të basketbollit dhe unë jam me fat që jam në familjen Shkurti dhe besoj se të dyja familjet janë bashkuar bashkë për të krijuar një familje të re, siç është familja ime dhe Heltonit. Kush u gëzua më shumë nga ju të dy që u bët me djalë? Heltoni, sepse ai ishte i pari që e mori vesh edhe gjinin e djalit, që kështu Heltoni ishte i pari, ishte me padurim. Por sigurisht e shikon edhe si një vimësi të vetën ndoshta, gjithmonë baballarët, megjithëse ka dhe baballarët që kanë merak të pasurit vajza, por në përgjithësi kur kanë djem duan që të bëhen si ata, të ngjajnë. Patjetër, e ka caktuar që tani që ai do bëhet futbollist. Heltoni të ngjan totalisht djali, është kopja e Heltonit. Të vjen pak keq për këtë fakt, kur e sheh, edhe pse ndryshojnë rrugës, ë? Shpresoj që të marrë edhe pak nga unë, sepse e mbajta 9 muaj në bark.